Një koment të pare dhe duan nga ty, Brisida, si e lexon ti rezultatin e këtyre zgjedhjeve? Që Berisha arriti të bëj kurban Partinë Demokratike dhe arriti ta ekzekutoj atë në këto zgjedhje. Përçarja që bëri Berisha përgjatë që nga shtatori deri më tash, i dha dhe rezultatet e pritshme. Ai donte të bënte një kurban, nuk godej dot Amerikën, por arriti të shkërmoj dhe të shpërbëj të vetmen parti opozitare, që ishte Partia Demokratike. Për mendimin tim, nuk kemi, sepse dhe po të bashkosh votat e PD-s së Bashës dhe të Shtëpisë së Lirisë së Berishës, prap nuk marrin dot votat që kanë marrë kur kanë qenë të bashkuar. Çka tregon që kemi një zonë të madhe gri, që vërteton që kanë pas dhe një bojkotim kolosal nga mbështetësit e tyre. Është për të ardhur keq rasti Shkodrës, për të cilën unë mendoj që nuk është kaputur akoma nga komunizmi. Mund të jetë i vetmi qytet në Shqipëri që nuk e justifikon famën e madhe që kanë histori. Është një qytet për mendimin tim. Se tani po i përfshin gjithë Shkodranët tek paragjykim ta quajmë. Unë përfshi 20.125 Shkodranë. Ata që kanë votuar për Bart Spahin, të cilët mendoj që vazhdoi edhe mbas 30 vjetësh të kenë idhuj komunistët. Sepse të votosh një ish komunist si Berisha, një ish komunist të degraduar, se sërse se po flasim për komunistët e kulluar, se ata idealistët që dhe në 24 në kishin kulmin e tyre, dhe të kesh kaq pak vedije për rolin historik që luan, dhe të bësh kashillëk, dhe të votosh një person non grata, të një superfuqie botërore, dhe mos në këto momente, për mendimin tim, tregon miopi dhe mos shkëputje nga e kaluara. Nuk e shethon t'i është antikomunist, antikomunisti dhe komunisti kanë vdekur në Shqipëri. Është një kartë e djegur. Prandaj them që Shkodra vërtetoi që është një qytet që nuk është shkëputur nga e shkuara, nuk shef drejt së ardhmes. Jo që të votonte kandidatin e Bashës, absolutisht nuk e as të Ramës, sepse çfarë duhet të mos dilte fare në zgjedhje. Më mirë mos të dal fare në zgjedhje, sepse shpeshherë mos dalja në zgjedhje jep mesazhe shumë më të forta sesa dalja dhe votimi ose ndikimi në fuqizimin e figurave regresive që i takojnë vetëm të shkuarës. Nuk është një çudi, sepse edhe Putini votohet në Siberi, edhe Kim Jong-u votohet në Korenë e Veriut. S'është asnjë çudi që votohen figura si Berisha, por Shkodra duhet ishte shkëputur nga antikomunizmi dhe komunizmi i saj që po e mbajnë peng në një prapambeti të theksuar dhe në një mospati vizioni të theksuar.